Përshëndetje të nderuar shikues të Drita Televizion, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bajram Bega, e ka nisur lëvizjen e parë në lidhje me caktimin e datës së zgjedhjeve vendore. Në një shkresë të publikuar nga vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, bëhet me dije se Begaj kërkon rezultatin e zgjedhjeve vendore të vitit 2019 për të vijuar me procedurat. Zgjedhjet lokale pritet të mbahen midis datave 16 prill-14 maj. Presidenti i vendit Bajram Begaj është vënë në lëvizje për caktimin e datës së zgjedhjeve vendore. Lëshkrisën zyrtare dërguar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kreu i shtetit kërkon të ketë në dispozicion vendimin e marrë nga ky institucion 4 vite më parë të vendimit për shpallin e rezultateve të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore të vitit 2019. Përmes kësaj, Begaj do të punë për caktoi dhe fatin ligjor për organizimin e këtyre votimeve për efekt të caktimit të datës së zgjedhjeve, kozjatja e mandateve të organit të qeverisjes vendore për llogaritet në të njëjtën datë të njëjtit muaj të vitit të 4 të datës së shpalljes me vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në shkallë vendi të rezultateve të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore thuhet në 19 të kodit zgjedhor, ndërkaq në 11 përcaktohet periudha zgjedhore ku pritet të jetë data 15 prill deri në 15 maj ose në gjysmën e 2 të nëntorit. Gjithsesi, mbetet për tu parë dhe procesi i ndjekur në votimet e vitit 2019 ku socialistët u futën në garë pa opozitën dhe do të jetë një nga të dielat e prillit ose të majit, ku shqiptarët do të drejtohen kutive të votimit të dhënë mandatin e tyre në 61 bashkitë e vendit. Nga ana tjetër, Komisioni për Reformën Zgjedhore ende nuk ka bërë ndryshime sa i përket rregullave të votimit apo shpalljes së fituesve. Tashmë do të pritet muaji shtator për të parë se në Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha në një deklaratë për mediat nga selia e Partisë Demokratike u shpreh se Edi Rama po shndron portin e Durrësit në Dubajin e familjes së tij. Sipas tij, kjo afer deri më sot është afera më e madhe në Europë dhe se nga ky vendim, korruptivi Ramës, ai dhe kompania e tij përvetësojnë mbi 3 miliardë euro. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të hetojë në lidhje me projektin e portit të Durrësit. Në një deklaratë për shtyp, Berisha thotë se kryeministri Edi Rama, pas një konsult paraprake me qytetarët e Durrësit, po e shndron portin e Durrësit në Dubajin e familjes së tij. Sipas Berishës, porti i Durrësit është afera korruptive më gjigante në Europë. Kreu i PD-s shton se dëmi është i pallogaritshëm, sepse me këtë lëvizje sipas tij, taksa paguesit shqiptar gjobiten me së paku 1 miliard euro, që sipas Edi Ramës do të përdoren për ndërtim në portit të ri në Porto Romano. Porti Durrësit, i cili në shekuj dhe mi vjeçar, ka bërë Shqiprin, ose i ka dhanë Shqipris, rolin më transishëm dhe më strategjik në rajon, përcaktohet nga Komisioni Transportit të Bashkimit Europian, së bashku me portin e Tivarit, si njëri nga dy portet të rëndësisë strategjike për Bashkimin Evropian, çka do të thotë për rajonin dhe transportin në kuadrin e kësaj hapësire. Edi Rama, pa asnjë konsult paraprake, me qytetarët e Durrësit, me grupe interesi dhe me asnjëri tjetër përveç xhepit dhe llogarive të tij, de facto po shndron portin e Durrësit në Dubajin e familjes së tij. Partia e Lirisë ka denoncuar një skandal siç ata e quajtën për usjellsin e Memalijait në qytetin e Tepelenës. Në një konferencë për shtyp, Partia e Lirisë thotë se punimet e usjellsit janë nisur ende pa u shpallur fituesi i tenderit dhe gjithë kjo sipas tyre është përdorur vetëm për fushatën elektorale të 25 prillit të vitit 2021. Partia e Lirisë ka publikuar disa të dhëna që lidhen me usjellsin e Memalijait, që sipas saj u inaugurua pa u shpallur më parë fituesi i tenderit dhe as kontrata. Sipas Ilir Metës, kjo tregon se si funksionon shteti Edi Ramës, të cilën e paralajmëroi dhe një herë duke lexuar nenet e kodit penal. Në shtetin e këtyre banditëve, që nuk ka asnjë lidhje me kushtetutën tonë, që nuk ka asnjë lidhje me detyrimet e marrëveshjes stabilizimi asociimit dhe të antarësimit të vendit tonë bashkimin evropian. Gjithçka bëhet fakti kryer, gjitha pazaret bëhen që përpara, demonstrohen edhe në publik si në rastin konkret, ku kryeministri së bashku edhe me ministrin e brendshëm dalin me kompaninë dhe fillojnë punimet për qëllime edhe elektorale, por jo vetëm, ndërkohë që ky objekt është formalisht është zyrtarisht ende në tenderim. Pra, fituesi shpallur me kohë, pazaret janë bërë me kohë, tenderi është formal, siç është edhe çdo tender tjetër
në këtë vend gjatë këtyre viteve. Dhe vetëm kaq, por edhe kontrata, sepse pa kontratë kur nuk mund të filloj zbatimi i një projekti dhe i detyrimeve midis palëve, pra midis shtetit dhe midis kompanisë, dhe kontrata lidhet mas 3 muajsh. Rezervat ndaj sistemit të drejtësisë nuk kanë munguar as këtë herë nga Ilir Meta. Shpresoj askush të mos shkojë në kurs përplasje me popullin e Shqipërisë. Loja Edi Ramës kush është? Loja Edi Ramës është përplas drejtësinë me popullin. Ndërkohë që drejtësia do të përplaset me këtë dhunues të shtetit ligjor, të ligjeve, i cili bën një korrupsion të hapur, flagrant, i cili shkel hapur ligjet, shpërdoron detyrën, barazin në tendrave, jo vetëm kaq, por edhe bën pjesë i procesit të tërë manipulimi dhe falsifikimi mbas që kanë bërë diçka fakt të kryer. Kështu që drejtësi ka patur dhe ka në çdo kohë, dhe jam i sigurt se drejtësia që do të vi është një drejtësi që do të lartësojë këtë vend një herë për gjithmonë. Ilir Meta paralajmëroi publikimin e fakteve të tjera me flagrante se ajo u sillsit si dhe protestat e qytetarëve. Kreu i qeverisë Edi Rama ndodhet në Sloveni, ku do të marrë pjesë në forumin strategjik Bled 2022, para nisjes së forumit Edi Rama në një deklaratë për mediat për sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, thasë ata nuk duhet të mbasin kohë, por duhet të ulen për të diskutuar. Kryeministri Edi Rama ndodhet në Sloveni, ku do të marrë pjesë në forumin strategjik Bled 22, projekti i qeverisë slovene, organizuar nga Ministria e Punëve të Jashtme të Slovenisë dhe Qendra për Perspektivë Europiane. Forumi zhvillohet çdo vit në fund të verës si një platformë gjithëpërfshirëse me një pjesëmarrje të larmishme personalitetesh nga fusha e politikës, diplomacisë, ekonomisë, sektorit privat e publik dhe akademik, të cilët mbledhen së bashku për të diskutuar sfidat kryesore të shekullit të 21. Kryeqeverisë Edi Rama ka folur për mediat para nisjes së punimeve të forumit, duke u ndalur te çelja e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. Inspection is not a word that we can use, but yes, of course, we're satisfied that finally this stalemate ended and Albania and North Macedonia as well are now starting the formal process of accession talks, yes. Rama tha se është një turp i madh që Kosova është i vetmi vend që lëviz pa viza. As for Serbia and Kosovo, I think it's still a big shame that the Kosovo people cannot move freely without visa, while they did when they were under a barbaric regime. So their liberators are keeping them hostage, and this is quite a heavy and shameful paradox of our times. Për sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, Rama tha: Dialogue between them, Kosovo I mean and Serbia, I'm convinced as I was that it's worthless to lose so much time, so much energy instead of sitting and solving the trivial problems like they did at the end of the day. So në një kohë që çmimi i naftës ka psuar rritje konfindustrie ka bërë thirrje kuvendit që të ndërpresë pushimet verore dhe të mbajë mbledhjen e jashtëzakonshme me qëllim ngritjen e entit rregullator të karburanteve dhe zhbërjen e bordit të transparencës, pasi sipas tyre bie në kundërshtim interesat e qytetarëve. Bordi i transparencës përcakton çmimet e karburanteve që prej krizës së shkaktuar nga lufta në Ukrainë. Konfindustria e ka konsideruar bordin e transparencës si një institucion të krijuar në konflikt të interesi dhe që përmes vendimeve synon të krijojë më shumë të ardhura për buxhetin e shtetit dhe jo të monitorojë situatën me çmimet e karburanteve në Shqipëri. Vendimet në thelb janë taks speciale shtesë për bizneset dhe qytetarët që rrit artificialisht të ardhurat në buxhetin e shtetit dhe favorizon qartësisht kontrabandën masive të karburanteve, thuhet në deklaratë. Madje nuk mungojnë as akuzat se vendimet e një pasnjëshme të bordit prodhojnë pasoja mjaft të rënda në afat gjatë të krizës ekonomike, falimentime masive, papunësi, emigracion dhe deri në rrezikun e cënimit të qëndrueshmërisë shoqërore dhe kushtetuese të shtetit. Përmes këtyre argumenteve, kërkohet mbledhje e arzakonshme e kuvendit të Shqipërisë për të zhbërë bordin dhe për të themeluar ERK-n.
Sot nafta diesel në Shqipëri është përkatësisht afërsisht 33% dhe 25% më e shtrejtë se sa në Malin e Zi dhe Maqedoninë e Veriut, që furnizohen me të njëjtat tregë ndërkombëtare. Bizneset dhe qytetarët shqiptar paguajnë 0.5 deri në 0.6 euro litër më shtrejt naftë se sa shtetet e sipër përmendura. Shqipëria përpara rritjes së fundit të çmimeve ishte vendi i 11 në rënditjen botërore për shtrejtësinë krahasimore të karburantit, shprehet administratori Confindustrie Gjergj Buxhuku. Si pas ti, gjysma e antarve të bordit, që furnizojnë me të dhëna dhe janë pjesë e vendimarjes, përfaqësojnë përkatësisht kompanit që duhet të jenë subjekt i vëzhgimit për spekulime në treg. Kampionja Europës në atletik në garën e 3000 metrave me pengesa, Luiza Giga është vlerësuar me titullin e lartë qytetar ndier në qytetin e Bulqizës. Këtë të hënë, Bashkia e Bulqizës kishte organizuar një ceremoni pritjeje për kampionin Europës, që u lind në fshatin Okshton. Mbretëreshë atletikës Luiza Giga u rikthye në qytetin e minatorëve Kulind. Kampionja e Europës në 300 metra me pengesa është tashmë qytetare nderi e Bashkisë së Bulqizës. Luiza Giga ishte fëmijë kur largua nga Bulqiza e minatorëve, ku këtë të hënë u rikthye si kampion e Europës në Atlantik. Bashkia e ka shpallur qytetarin deri dhe e priti me ceremoni. Të shumtë ishin qytetarët që kishin dalë për ta parë vajzën që u lind në fshatin Okshtun dhe sot është mbretëreshë atletikës. Në mes të sheshit ja mori vallë si për treguar se ishte rikthyer tashmë në shtëpi. Kryetari i bashkisë Lefter Alla nuk e humbi mundësinë e një fotografie në zyrë me një kampion e Europës dhe më pas festa për të gjithë. Vlerësimi me titull qytetar deri në Bulqizës për ty është nga më domethënësi që këshilli bashkiake i bashkisë son ka dhënë ndonjëherë. Edhe arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse ti je vajza me origjinë nga Okshtuni i Madh i bashkisë son, ja doli të bësh krenarë gjithë qytetarët anë ekran botës, duke derdhur lodhë gëzimi dhe krenarie në mes të mënyrë. Mes emocioneve të rastit, Luiza Giga kishte një mesazh për të rinjt. Vendlindja të jep emocione të jashtëzakonshme që do të zgjidhë. Dhe jam kaq mirënjohëse, falendit këtë bashkisë gjithë ju që keni ardhur, që do fimi ju përmendi gjithë në radhë pa dashur të hallojë ndonjë në point, nuk po futem në thellë. Falendit gjithë ju që keni mbushur këtë sallë plot, sepse vërtet do të thotë shumë për mua. Ndërsa si atlete u zotua se do të vijojë të punojë për të nderuar Shqipërinë. Me titull mirënjohje Bashkia Bulqiz vlerësoi dhe trajnerin e Luiza Gigës, që në Europianin e Atletikës në Mini fitoi medaljen e artë në 300 metra me pengesë. Vjojme të tjera informacione, një 25 vjeçare nga Rogozhina ishte kthyer në makt për turistët dhe banorët e Sarandës. Gjatë dy sezoneve të fundit turistike, a i dyshohet se kriju 19 vjetin në banesa dhe hotele, ku mori bijuteri dhe para. Për dy sezone verore ishte kthyer në makt për pushuesit dhe banorët e Sarandës, kryesisht në zonën e turizmit kanali i Cukës. Kishte arritur të hyjë dhe të vijë në shtëpi e hotele, ku kishte marrë para e sende me vlerë. Dy muajt e fundit policia ishte vënë alarm dhe kishte pamje të tij, por nuk kishte mundur ta identifikonte. Hajduti që bënte kërdi në qytetin turistik u kap në orët e para të së shtunës, në atë që do të konsiderohej si vjedhja e fundit e këtij sezoni turistik. U identifikua si Ben Sula, 45 vjeç, banor i Sinaballaj të Rogozhinës. Verifikimet treguan se ishte dënuar më parë në Itali dhe në Greqi për të njëjtën veprimtari kriminale. Policia e Sarandës thotë se 45 vjeçari dyshohet se gjatë sezonit turistik veror të vitit 2021 dhe të këtij viti ka kryer 19 vjedhje. Ben Sula, sipas policisë, ka vjedhur në dhoma hotelesh dhe në banesa të ndryshme, në cilat qëndronin kryesisht pushues, bijuteri të ndryshme, aparate celulare si dhe rreth 500.000 lek, 11.000 euro dhe 1.000 dollar. Në dëshminë e parë në polici, 45 vjeçari mësohej të ketë deklaruar se kishte para borxh dhe kjo e detyronte që të vilte. Vidhja dhe ikja, paguaja borxhet dhe kthesha sërish mësohej të ketë deklaruar ai. 45 vjeçari kishte arritur të shpëtonte policisë për 2 vite, pasi nuk lindte gjurmë gjatë vjedhjeve. I ndihmuar kjo nga fakti se vepronte i vetëm, tashmë ai do të përballet me drejtësinë për veprën penale të vjedhjes së kryer më shumë se një herë. Shqiptarët kanë gjetur rrugë të tjera për të mbërritur në Angli. Mediat kanë zbuluar se rrugët kufitare midis Irlandës dhe Britanisë së Madhe po shfrytëzohen nga shqiptarët për të kontrabanduar emigrantë në Britani me taksi për deri në 2500 pound më pak se kosto e kalimit të kanalit.
Kontrollet e buta kufitare midis Irlandës dhe Britanisë së Madhe po shfrytëzohen nga shqiptar për të kontrabanduar emigrantët në Britani me taksi për deri në $250, më pak se kostoja e kalimit të kanalit. Shqiptarët bashkohen me bandat kriminale irlandeze për të fluturuar emigrantët në Dublin dhe më pas u japin atyre një taksist irlandez që të futen fshehurazi në Britani me traketet. Rruga e derës së pasme do të kushtojë emigrantëve rreth $250 për person me $300 deri në $400 shtesë për një letër njoftim fals të blerë në Shqipëri. Një organizator i bandës i tha një gazetari të fshehtë dhe telegraf se ultimet organizoheshin çdo ditë, duhet të shkosh në Dublin, ne kemi çmime prej $250 nga Dublini në Angli, është 100% e sigurt, duhet të kesh një kartë identiteti të rem, europiane që mund të shkosh lehtësisht në Dublin, tha ai. Emigrantët këshillohet të bëjnë shumë zhurmë dhe të aplikojnë për azil, do t'ju lirojnë pas 12 orësh, më pas do të vi taksia dhe mund të shkoj direkt në Angli, tha organizatori i bandës. Burimet qeveritare thanë se liria e lëvizjes së shqiptarëve në kontinentin e Europës është një sfidë. Agjencia Kombëtare e Krimit gjithashtu ka shprehur më parë shqetësime për përdorimin e zonës së përbashkët të ultimeve si një rrugë për në Britani. Aktualisht nuk kërkohen pasaporta për qytetarët britanik dhe irlandez që udhtojnë midis dy vendeve, megjithëse transportuesit ajror dhe detar thonë se ka nevojë për një form identifikimi. Dokumentet nuk kontrollojnë gjithmonë. Irlanda nuk është në zonën Schengen të Bashkimit Evropian, por pranon karta identiteti dhe pasaportat bashkimit Europian. Krimi organizuar i migracionit është një kërcënim kronik, shkalla dhe kompleksiteti të cilës po ndryshon vazhdimisht, në CIA apo punon për të adresuar dhe për të penguar dëmin më të madh nga grupet e krimit organizuar nga çdo fazë aktiviteti të tyre, në vendet e origjinës, në vendet tranzite, pranë kufirit me Britaninë dhe ata që veprojnë brenda Britanisë. Ne po punojmë gjithashtu me partnerët duke përfshirë zbatimin e migracionit, policinë dhe zbatimin e ligjit të huaj për të mbështetur hetimet e tyre, u shpreh një zëdhënësi në CAS. Zyrtarët e shtëpisë në NCA do takohen me një forcë të lartë të policisë shqiptare të martën për të diskutuar planet për të përshpejtuar deportimin e shqiptarëve që hyjnë ilegalisht në Britani. Ministria e Mbrojtjes zbuloi se 950 emigrant arritën në Mbretërinë e Bashkuar të Shtunën, duke çuar totalin në më shumë se 25.000 dy fishi numrit të vitit kaluar. Zyrtarët e Ministrisë së Brendshme thonë se midis 50 dhe 60% të ardhurve janë shqiptarë. Nadire Kurti, gruaja e Shefki Kurti, trupi të cilit u gjeti coptuar në provincën Rovigos në Itali, është arrestuar pasi ka pranuar se është autoria e krimit makabër. Gruaja ka rrëfyer se ka vrarë të shoqen duke e coptuar me një sopat në banjë. Ai u arrestua mëngjesin e së shtunës me akuzën e vrasjes së rënd dhe shkatrimit dhe vrasjes së një kufome dhe tani ruhet në departamentin e psikiatrisë së spitalit në Rovigo. Zbardhet vrasja e Shefki Kurtit, 71 vjeçarit shqiptar që u gjeti coptuar në fund të muajit korrik në ujrat e kanalit Adigeto në Polisin. Medias italiane shkruajnë se prokuroria e Rovigos ka lëshuar urdhër arrest për bashkëshorten e viktimës Nadire Kurti, e cila ndodhej në një spital psikiatrik. Gruaja ka rrëfyer se ka vrarë të shoqin duke coptuar me një sopat në banjë. Ai u arrestua mëngjesin e së shtunës me akuzën e vrasjes së rënd dhe shkatërimit dhe vrasjes së një kufome dhe tani ruhet në departamentin e psikiatrisë. Kanë qenë familjarët e Kurtit ata që kanë zyrtarizuar kallëzimin e zhdukjes së 24 korrik ditën kur u raportua për një sherr mes burrit dhe gruas së tij. Trupi i Shefki Kurtit, coptuar u gjet 28 korrik 2022, i fshehur brenda disa qeseve plastike në Villanova del Gebo, pra një vendi të përdorur për grumbullimin e mbetjeve në lumin Adigeto, nga stafi Adigetos. Në plera ishte pikasur këmba e majtë një trupi njeriu. Gjatë shtratit të lumit, brigada e zjarrfikësve të Rovigos më pas gjeti më shumë qese plastike që përmbanin pjesë të tjera të trupit të njeriu. Hetimet nga karabinierët kanë nisur në drejtimin e prokurorit publik. Inspektimi i kryer me 8 gusht 2022 nga karabinierët e Parmës brenda shtëpisë së viktimës kanë gjetur gjurmë të rëndësishme. Nga hetime gjatë marrjes në pyetje bashkëshortja e viktimës ka rrëfyer krimin. Gruaja pranoi se kishte vrarë burrin e saj brenda shtëpisë së tyre për ta vërë cop trupin në banjë. Më pas ka mbledhur të gjitha pjesët në thas plerash, të cilët më në fund i hodhi në lum disa qindra metra larg shtëpisë së tij. Gjithashtu jepte informacione që mundsonin gjetjen e mjeteve të përdorura për kryerjen e krimeve sërish në ujrat e lumit Adigeto nga zhytësit e brigadës së zjarrfikësve. Gruaja është vendosur në paraburgim në një institucion shëndetësor. Prokuroria nga ana tjetër do të organizojë edhe disa kontrole për të konstatuar gjendjen e saj mendore. Vjemi të tjera informacione, ndërkohë një aktivitet me përmasa kombëtare u zhvillua në bulevardin Golem Kavaj, panajiri artizanatit Rjeti Shqiptar për zhvillimin rural,
Kemi zonjën Evelina Hazizaj, koordinatore në komtare, e cila do të na flasim më gjërësish për organizimin dhe rëndësin e këti aktiviteti. Zonja Evelina, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Faleminderit që më bët pjesë të emisionit tuaj. Faleminderit dhe juaj për pranin tuaj në edicionin informativ të Drita Televizion. Ne realisht pam një pismarje shumë të gjerë të trivave të Shqipëris. Mund të na e konfirmoni një gjë të tillë? Neve edhe jemi vërtet lumtur që mundëm të mblidhim 10 artizane, jo vetëm nga Kavaja, fokusisht në qytetin e Kavajës, por edhe nga Durrësi, nga zona e Tiranës, kryesisht nga Kamza, nga Berati, Elbasani, gjithashtu kishim dhe artizan që kishim udhëtuar edhe nga Gjirokastra dhe Vau Udejës. Edhe pse fokusi i panajirit ishin artizanët e qytetit Kavajës dhe kryesisht zona e prekur nga Tërmeti, i nëntorit 2019. Pjesëmarrja ishte shumë e larmishme në fakt, dhe mundëm të ftonim artizane dhe nga qytetet e tjera të vendit. Sa u vuri punimet artizanale ishin të përmasave fantastike, dhe dua të di për ju, a është ruajtur tradita, apo kemi një ndërthurje të traditës me kohën moderne? Më saktë, elementet përbërëse të një punimi, ndoshta vite më parë kanë qenë ndryshe, sot janë ndryshe. A ka ndikuar kjo të ruajta 100% të traditës? Tani duhet thënë që Shqipëria, qytetet e vendit ton, kryesisht edhe Kavaja në cilën ne zhvilluam panajirin, por edhe të tjera, ne kemi një traditë shumë të pasur të artizanatit, kemi një trashëgimi shumë të pasur kulturore, dhe e cila është arritur që të përçohet nga brezi në brez, dhe ashtu si panajiri demonstroi dhe reflektoi këtë trashëgimi të pasur kulturore. Tani kohët kanë ndryshuar edhe është mundur të ruhet trashëgimia, megjithatë kohët e fundit një nga le të themi rreziqet e ruajtjes së trashëgimisë është edhe interesi i ulët që ka brezi i ri për trashëgiminë kulturore, për të përfshirë në aktivitetet të artizanatit. Megjithatë ne prapë mund të themi se gratë shqiptare kanë mundur që artizanatin ta kthejnë dhe në një instrument për të gjeneruar të ardhra, pra nëpërmjet punës së dorës, ato kanë mundur jo vetëm janë të rëndësishme sepse kanë ruajtur trashëgiminë tonë të pasur kulturore të vendit tonë, identitetin kulturor të vendit tonë, por e kanë kthyer dhe në një mundësi të gjenerimit të ardhrave për të siguruar, le të themi, për të gëzuar siguri ekonomike më të madhe për veten e tyre, për siguruar mirëqenie për familjet dhe për komunitetet e tyre. Tani kohët kanë ndryshuar edhe ne shikojmë tradicionale që vjen në forma moderne dhe këto janë rrugët apo alternativat që artizanët gjejnë për ta bërë të shiçme produktin e tyre. Pra sepse produkti jo vetëm krijohet për të pasur, le të themi, jo vetëm në funksion të ruajtjes së trashëgimisë kulturore, por edhe në funksion të gjenerimit të ardhurave. Kështu që në përpjekje për ta bërë më të shiçme, ne shikojmë motive tradicionale ose shikojmë tradicionalin të sjellë në forma më moderne, por edhe në artikuj dhe në aksesor nga më të ndryshëm, siç janë çanta, siç janë punime të tjera, qendro, pra që të jenë sa më shumë funksionale dhe në produkte shumë të diversifikuara, e gjitha në funksion të shitjes, pra për të siguruar ato të ardhra nga puna e tyre e dorës. Zonja Evelina, nga kontakti i drejtë për drejtë që patëm me artizanët, u informuam që shumica e të interesuarve për produktet ishin turistët vendas dhe të huaj. Ajo që ne duam të dimë është se sa interes ka për publikun e gjerë shitja e produkteve për gjatë gjithë periudhës së vitit dhe jo vetëm për sezonin turistik. Atëherë, faleminderit për këtë pyetje, shumë e bukur. Neve në fakt Rjeti Shqiptar për Zhvillimin Rural organizoi këtë aktivitet në bashkëpunim me Bashkinë e Kavajës në kuadër të një projekti që financohet nga Enti i Kombeve të Bashkuara për barazgjinore dhe fuqizimin e grave në Shqipëri, me fokus mbështetjen e grave, grave dhe vajzave kryesisht, të cilat janë të përfshira në artizanat ose kanë interes për të përfshirë në prodhimin e produkteve artizanale si një mënyrë për të siguruar jetesë, si një mënyrë për të gjeneruar të ardhra. Dhe një nga sfidat e mëdha që artizanët gjithandej në Shqipëri përballen është gjetja e tregjeve. Pra, aq më tepër që ne vim pas një periudhe pandemike dhe shitja e produkteve artizanale ishte një sfidë më vete pasi interesi dhe vëmendja e të gjithëve ne ra për artikuj të tillë sepse ishim më të fokusuar në artikuj shëndetësor apo edhe në ushqimor.
Kështu që artizanët janë përballur me mungesën e shitjeve, si rrjedhim nuk kanë gjeneruar të ardhra. Dhe ne pikërisht në bashkëpunim me Bashkinë e Kavajës, pikërisht pam si një vend të mundshëm për të krijuar lidhje të reja të artizanëve me konsumator, edhe për të pasur më shumë akses në shitje, e pam bulevardin e Golemit, sepse është një zonë, e cila për momentin është e mbushur nga vizitorë, nga turistë shumë, dhe është shumë e lehtë që të gjenerojmë një interes të shpejtë për produktet, por edhe artizanet, nga biseda me artizanet vum re që ato kishin vendosur kontakte. Edhe nëse nuk kanë shitur një produkt, ato janë të lumtur që kanë vendosur kontakte me dikë tjetër, sepse nga rastet më pashme të panajireve, ato kanë parë që edhe vendosja një kontakti u ka gjeneruar punë në të ardhmen, kanë marrë porosi nga më të ndryshme. Tani, në këtë sfidën e gjetjes së tregjeve, duke sikur zona e Golemit, pra që është një zonë, le të themi, e frekuentueshme përgjatë gjithë vitit, pra nuk karakterizohet nga një sezon turistik, le të themi, i ngushtë në kohë, por përgjatë gjithë vitit aty ka vizitorë dhe turistë dhe ky panajir i këtij viti ne mendojmë që është një mundësi e mirë për të kthyer në një traditë, si një mbështetje që Bashkia e Kavajës e ofron për gratë edhe për vajzat artizane që janë të angazhuar në artizanat, për t'u dhënë një mundësi më shumë për të gjetur, për të shitur produktet e tyre, për t'i ekspozuar, sepse edhe ekspozimi dhe adhurimi i dashamirësve të punës me dorë dhe autoktones është dhe një kënaqësi për te shitjeve të produkteve dhe gjenerimit të ardhrave. Kështu që është një mundësi e mirë për t'u organizuar jo vetëm, le të themi, mund të organizohet në periudha të ndryshme të vitit, por ajo çfarë është më e rëndësishme është lidhja e gjithë hotelerisë, e sektorit të hotelerisë me produktet artizanale si një mënyrë për të ndihmuar gratë artizane, edhe si një mënyrë edhe për të ofruar, le të themi, ofertën turistike që hotelet e zonës kanë për turistat dhe për vizitorët. Pra unë besoj që në një qoshe të hotelit mund të jetë një ekspozitor shumë i mirë i produkteve artizanale, sepse le të themi diversifikon shërbimet turistike që ofrohen, por edhe krijon mundësi për të gjeneruar për gratë artizane të shesin, edhe një mundësi edhe për të huajt apo vizitorët e shumë për të parë, le të themi, trashëgiminë e pasur kulturore që vendi ynë ka, edhe pse jo edhe për të blerë produkte që ata pëlqejnë. Dhe duhet thënë që me kalimin e kohëve ne kemi parë se si produktet e punuara me dorë u është rritur vlera dhe kanë, edhe pse është e vështirë shitja, po ka një vlerësim më të rritur, ndërkohë që bota evolon, teknikat evolojnë, produktet me dorë, vlera e produkteve me dorë mungelet gjithmonë dhe bëhet edhe më e vlerësueshme me kalimin e kohës. Edhe pse duhet thënë se le të themi për kufizimi i autentike, si produktit autentik është një përkufizim që edhe kjo evolon. Pra para ca viteve, nëse bëj qilimi, le të themi, me produkte të leshit, më herët artizanët nuk kanë pasur vegla apo makineri që të ngjeshin dhe të përpunojnë leshin, por gjithçka bëhej me duar, me shtypje nga këmbët ose nëpërmjet bryllave. Kurse tani artizanët përdorin dhe makineri që fitojnë kohë, megjithatë vëmë në pikpyetje, le të themi, autenticitetin e produktit. Pra, edhe ky është një term i cili vjen dhe evolon me kalimin e kohës, dhe çdo artizan i jep kuptimin e vetë dhe autenticitetit të produktit që ata kanë. Edhe pse panajiri i që ne organizuam në Golem, jemi të lumtur ta themi, pas evidentimit, jemi të lumtur të themi që produktet ishin shumë cilësore. Ishin shumë të bukura edhe artizanët kishin sjellë vërtet produkte të punuara me dorë, sa ndonjëherë është e vështirë të besohet që një produkt është i punuar me dorë përveç detajet edhe përveç larmishmërinë e ngjyrave e materialeve që ato përdorin. Ndoshta gabohen, por ajo që vum re është se trefat kishin diçka të përbashkët në krijimin e elementeve artistike të produkteve të ndryshëm. Duke e parë nga syri demografik, mund ketë një ngjashmëri të trevave tona me rajonet e tjera të Malit të Zi, të Greqisë apo dhe të Kosovës, apo kanë autentikën e vetë? Unë besoj maj sa kam mundur të njofë këtë sektor, mendoj që motivet trashëgimia jonë është autentike sepse ka motivet e veta, ka ngjyrat e veta, po ashtu edhe vendet e tjera. Edhe Kosova, po ashtu. Megjithatë, ajo çfarë shikojmë është një larmishmëri, pra autentikja
sillet autoktonia sillet në forma më moderne që produkti të bëhet i shitshëm. Për shembull, një artizane shumë e vjetër në Kavaj, e cila i përket brezi që ka punuar në ishle shpunusen me, le të themi, me famë të Kavajës, që ka prodhuar produkte artizanale të cilat e mblerësuar jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, ajo e ka diversifikuar produktin e vetë, jo vetëm me produkte që kanë motive shqiptare dhe ngjyrat le të themi, e trashëgimisë sonë kulturore, por prodhon edhe produkte si pas shijes klientëve të huaj, duke pas aty ne pam në tezgën e saj që kishte flamuj të vëndeve të ndryshme të Europës me të punuara me të zgja, pra si pas mënyrës që artizanet tona përdorim dhe kryesisht produktet e të zgjaut janë shumë prezente në gjithë produktet e larmishme artizanale që ofrojnë në panajirë. Ne pam që kishim produkte të zgjahut të ndryshme, kishim produkte të kishim qëndismën, kemi punimin me grep, kemi punimin me makram, kemi filigranin, kemi poçerin, të neqe punusin, pra ka shumë, kemi punimet me temina, dhe me ingji të jelekve tradicional shqiptar. Produktet janë shumë të larmishme dhe ajo që e bën të bukur është që ta shikosh tradicionalen të sjell në forma moderne, sepse kjo përbën dhe atë inovacionin që e qonë përpara sektorin artizanatin dhe i bën edhe më të rejse produktet artizanatit në kohët moderne që përjetojnë. Mendoni që këto lloj aktivitetesh do të shtrini përgjatë gjithë territorit të Shqipërisë apo është bërë tashmë një gjë tjetër? Atëherë, ashtu siç thash, neve u fokusuam në Kavaj sepse projekti në cilën po punojmë dhe që mbështetet nga Enti i Kombeve të Bashkuara për Barazi Gjinore dhe Fuqizimin e Grave me fondet e qeverisë suedeze, ofrohet për Kavajën si një nga bashkitë e cila u prek nga tërmeti dhe ende njerëzit në jo vetëm në Kavaj, por në Durrës edhe në gjithë zonën e prekur nga tërmeti ende po përjetojnë, le të themi, pasojat e tërmetit. Dhe gratë dhe vajzat janë një nga grupet të cilat janë më vulnerabël dhe ato preke në mënyrë disproporcionale në krahasim me burrat dhe pjesën tjetër të popullsisë. Dhe ne vetë, tani që kemi ardhur nga një periudhë pandemike, ashtu si dhe studimet e tjera, po edhe jeta jonë personale tregon që gratë preken ndryshe dhe preken më shumë, dhe vetë pandemia tregoi dhe evidentoi përkeqësimin e të gjitha sfidave që gratë dhe vajza përjetojnë. Prandaj projekti ka në fokus mbështetjen e grave që janë përfshira në artizanat, por edhe ato që janë ndodhe në situata vulnerabël, mund të jenë krye familjare, mund të jenë viktima të dhunës dhe të artizanati shikojnë një mundësi për të angazhuar në për të si aktivitet ekonomik. Projekti ynë pikërisht ka këtë fokus edhe prandaj ishte edhe organizimi panajirit. Megjithatë, pak më parë u organizua panajiri i 11 në edicionin 11 në Sarandë dhe fituesen e atij panajirit ne kishim të pranishme dhe në panajirin e Golemit. Po ashtu panajire të tjera organizohen dhe në bashkitë të tjera në bazë të traditës së pasur që është zhvilluar në atë bashki. Por projekti ynë synon që të shënojë një hap të parë të organizimit të panajirit në Kavaj. Ne do të ishim shumë të lumtur nëse partneri ynë në këtë projekt, sikurse është Bashkia e Kavajës, do të mund të realizojë panajire të vazhdueshme në vite, por edhe në sezone të ndryshme turistike për t'i dhënë grave dhe vajzave artizane në Kavaj, por jo vetëm grave dhe vajzave, në Kavaj ka edhe artizan siç është mjeshtri që punon në prodhimet e poçeris, apo kopucari, apo mjeshtri që punon filigranin, argjendari, apo teneqe punusit, japi një mundësi për të, sepse panajiri krijon një mundësi shumë të mirë të artizanve me klientët, me konsumatorët, krijon tregje të reja. Kështu që jo vetëm në Golem, por edhe në pjesë të tjera të bregdetit të Kavajës, do të ishte një ndim shumë e madhe për artizanat, për sektorin, por edhe për artizanët. Veçanërisht vëmendja duhet të jetë tek artizanët, të cilat le të themi të artizanët e vogla, tek sepse ato janë më vulnerabël dhe kanë nevojë për mbështetje. Zonja Evelina, ju falenderoj për intervistën tuaj në edicionin informativ të Drita Televizion dhe shpresoj të rishikohemi në aktivitete të tjera. Faleminderit juve për ftesën. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme, pothuajse në të gjithë territorin,
parashikohet të ketë vranësira kalimtare dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 33 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metra për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 21 deri 33 gradë Celsius, Kukës 13 deri 21 gradë Celsius, Peshkopi 20 deri 26 gradë Celsius, Tiranë 21 deri 31 gradë Celsius, Durrës 22 deri 26 gradë Celsius, Kavaj 22 deri 26 gradë Celsius, Elbasan 19 deri 33 gradë Celsius, Berat 19 deri 31 gradë Celsius, Korçë 12 deri 18 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 29 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 30 gradë Celsius, Sarandë 21 deri 27 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takojmë në edicione të tjera informative. Deri atëherë, mirëtakofshëm.